Stërvitja ushtarake Defender Europe 21 zhvilloi sot një ditë të hapur në kryeqytetin e Shqipërisë pas një seri veprimtarish profesionale në pothuaj gjithë territorin e vendit. Ceremonitë dhe demonstrimet e trupave amerikane dhe shqiptare u zhvilluan në sheshin Nën Tereza, ku ishin vendosur dhe një numër i madh të trupash amerikane e shqiptare, si edhe pajisjet shumta të llojeve të ndryshme, helikopterë dhe automjete të rënda. Në ceremoni morën pjesë autoritetet më të larta të shtetit shqiptar dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim. Mësohet se ambasadori Kim kishte kërkuar që në ceremoninë e sotme të ftoheshin presidenti i Republikës Ilir Meta dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Zoti Basha nuk ishte në këtë ceremoni, ndërsa presidenti Meta mori pjesë dhe mbajti madje edhe një fjalë përshëndetëse. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, tha se stërvitja Defender Europe 21 dhe kjo ditë e hapur janë një rast i shkëlqyer që të shihet nga të gjithë bashkëpunimi ngushtë shqiptar-amerikan, i cili është krijuar në shumë dekada më parë dhe po forcohet edhe më tej sot edhe në të ardhmen. We are proud to be with you as allies today, tomorrow, krah për krah. Always. Ne jemi bashk, krah për krah, sot, nesër dhe gjithmonë, tha ambasadori amerikan Kim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një mike të vërtetë dhe të guximshme tek Shqipëria, kanë tek ajo aleaten më të fortë dhe më të vërtetë. Defender Europe 21 hap një perspektivë të madhe të rëndësishme për bashkëpunimin shqiptar-amerikan, tha ambasadori Kim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës është për herë për krah Shqipërisë në qëllimet e saj për liri, pavarësi dhe demokraci. Presidenti Ilir Meta falenderoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ndihmën dhe mbështetjen ndaj Shqipërisë në rrugën e saj atlantiste, si dhe për faktin që zgjodhën Shqipërinë si vend pritës për zhvillimin e kësaj stërvitje të rëndësishme. NATO është aleancë më e madhe e lirisë dhe besimi i popullit shqiptar dhe mbështetja ndaj saj është unanime, ashtu si kundër edhe vokacioni ynë evropian. Në ceremoninë e ditës së hapur Defender Europe 21 në Shqipëri foli edhe kryeministri Edi Rama, i cili vlersoi lart aftësitë dhe angazhimin e trupave shqiptare dhe amerikane për plotësimin e detyrave të mbrojtjes dhe të sigurisë. Uroj që misia e madhe mes Shqipërisë së Bashkuara të jetë e përjetshme dhe ashtu siç tha ambasadorja, ne të vazhdojmë të jemi krah për krah sot, nesër dhe gjithmonë. Defender 21 është stërvitja më e madhe ushtarake në rajonin e Ballkanit që nga lufta e dytë botërore, më e rëndësishme në kuadrin e NATO-s që po zhvillohet në 7 baza të ndryshme ushtarake të Shqipërisë. Në këtë stërvitje marrin pjesë më shumë se 28.000 trupa nga 26 shtete. Shqipëria ka rol kryesor në këtë stërvitje si vend mikpritës dhe stërvitor, duke vënë në dispozicion disa baza ushtarake ajrore, detare dhe doksore të saj. Për Zërin e Amerikës, Ilir Anagolli, Tiranë.